Bukuritë e Xhennetit. Anija e udhëtimit në botën tjetër, këtë herë ka qëndruar në brigjet e objektivit tonë, pikërisht mu para derës së Xhennetit. Profeti alejhi selam sa herë që i jepej rasti, u fliste muslimanëve dhe shokëve të tij rreth bukurive të Xhennetit dhe kënaqësive të pafundme atje. Në një hadith kudsi, thotë Zoti i Madhëruar, Kam pregatitur për robët e mi gjëra që nuk i ka parë syri, nuk i ka dëgjuar veshi dhe nuk i ka imagjinuar kush. Sido që të përpiqeni, kurrë nuk do t'i arrini t'i imagjinoni bukuritë dhe madhështinë e Xhenetit. Gjithë kënaqësitë dhe begatitë e kësaj bote janë një pjesë shumë e vogël që as nuk mund të krahasohet me ato të Xhenetit. Termi dynja ka kuptimin e diçkaje të pakët dhe të pavlerë. Profeti alejhi selam çdo gjë të kësaj bote e lidhte me ngjarje dhe ndodhi të botës tjetër. Pak para se të falet namazi i drekës, Profeti alejhi selam i këshillonte muslimanët që të mos faleshin, pasi në atë orë temperatura e zjarrit të xhehenemit arrinte kulmin. Me këtë, ai kërkonte që muslimani të jetë i lidhur me botën tjetër, ta kujtojë atë në çdo çast, pasi vetëm kështu do arrijë t'u rezistojë tundimeve dhe joshjeve. Sa herë që të vuash nga vapa dhe temperaturat e larta, kujto zjarrin e xhehenemit. Ndërkohë që kur të ndjesh flladin pranveror, aromën e luleve, cicërimat e zogjve e të tjerë, çoje në mendje xhenetin me lulishtet e tij të pafund. Thotë Zoti i Madhëruar mbi temperaturën e xhenetit. Të mbështetur në divane, ata nuk do të kenë as vapë dhe as ftohtë. Sure Insan 13. Para derës së xhenetit, të gjithë njerëzit do të fillojnë të takohen me të dashurit dhe familjarët. Ata janë në pritje të njëri-tjetrit derisa të bashkohen përfundimisht në këtë vend. Më parë, atyre nuk u është dhënë rasti të takohen dhe të përshëndeten, secili ka qenë i angazhuar me hallet dhe shqetësimet e veta. Profeti alejhi selam do të jetë duke u lutur për umetin e tij. O Zot, shpëtoji! O Zot, shpëtoji! Pasi të jenë grumbulluar të gjithë tek dera e Xhenetit, Profeti alejhi selam do të vijë të hapë derën. Profeti alejhi selam e përshkruan gjerësinë e kësaj dere, sa distanca mes Mekës dhe Basras. Ai do të afrohet dhe do të trokasë mbi derë. Nga brenda do të dëgjohet një zë, Kush është? Profeti alejhi selam do i përgjigjet, Unë jam Muhamedi, biri i Abdullahut. Zëri nga brenda do të thotë, Jam urdhëruar që mos ia hap derën askujt përveç teje. Me t'u hapur dera, të gjithë do ndjejnë aromën mahnitëse të xhenetit, do shohin bukuritë e tij, lumenjtë që rrjedhin, shtëpitë e floririt, diamante, pallate të zbukuruara me perla dhe gurë të çmuar, hyritë e xhenetit dhe melekët që u urojnë mirëseardhjen. Të gjithë do të turren për të hyrë brenda dhe për t'i shijuar këto kënaqësi sa më parë. Thotë Zoti i Madhëruar rreth këtyre çasteve. Ndërsa ata që i janë frikësuar Zotit të tyre, do të çohen grupe grupe në xhenet. Kur t'i afrohen atij, dyert e tij do të hapen e rojtarët e tij do t'u thonë atyre, Shpëtimi qoftë mbi ju, ju keni qenë njerëz të mirë, andaj hyni në të dhe qëndroni përgjithmonë. Surja Zumer 73. Me të hyrë në xhenet, ndoshta do të ulesh të pushosh dhe të marrësh një frymë nga vuajtjet dhe paniku që ke përjetuar pak më parë. Ndoshta do të fillosh të mendosh edhe rreth atyre të cilët nuk e patën fatin t'i përjetojnë kënaqësitë e xhenetit. Kjo për shkak se ata kanë jetuar në errësirë në dynja, nuk e kanë shijuar ëmbëlsinë e adhurimit të Zotit, nuk i janë bindur dhe nuk i kanë respektuar urdhrat e Tij. Ata i kanë konsumuar të mirat dhe kënaqësitë e tyre në dynja, kështu për ahiret u ka mbetur vetëm zjarri i xhehenemit. Kur erdhi radha për të kaluar Siratin, ata nuk e kaluan dot, por ranë në humnerë, pasi veprat e tyre të zeza ua egërsuan rrugën. Siç thotë dhe Profeti alejhi selam, rënia nga ura e Siratit do të vazhdojë për 70 vite, derisa të arrijë poshtë në zjarrin e xhehenemit. Gjatë rënies, atij do t'i kujtohet jeta e kësaj bote, kur nuk ua vinte veshin këshillave. Atij i kujtohen veprat e liga që vepronte, pa pyetur nëse e vështron Zoti i Madhëruar. Një herë Profeti alejhi selam bashkë me shokët e tij e dëgjuan një zë të çuditshëm, sikur një gur u përplas me forcë për tokë. Profeti alejhi selam u tha shokëve, Ai ishte një gur që për 70 vjet binte në humnerën e xhehenemit. Tani arriti në fundin e zjarrit. Dijetarët kanë debatuar mbi faktin se përse duhet të bjerë për 70 vite dhe përse kjo shifër. Ata thonë se numri 70 është mesatarja e jetës së njeriut mbi tokë. Një njeri i tillë do të vazhdojë të udhëtojë nëpër nivelet e xhehenemit derisa të arrijë tek vendi që i është caktuar për t'u ndëshkuar. Thotë Zoti në Kur'an, do të thuhet, Kapeni dhe lidheni në pranga, Surja Haka 30. Rreth këtij ajeti, dijetarët muslimanë thonë, Me të marrë këtë urdhër, do të nisen njëherazi 10.000 melekë me qëllim që ta tërheqin për në zjarr. Ata janë melekë të zymtë në fytyrë, të ashpër dhe kurrë nuk i shkelin urdhrat e Zotit të Madhëruar. Rrugën për në xhehenem, ky njeri nuk do e bëjë në këmbë, por do të ecë me fytyrë. Kur e dëgjuan këtë, shokët e pyetën Profetin alejhi selam se si ishte e mundur që dikush të ecte me fytyrë. Profeti alejhi selam u tha, Ai që i bëri të ecin me këmbë, është në gjendje t'i bëjë të ecin dhe me fytyrë. Melekët do i marrin këta njerëz me forcë dhe do i tërheqin zvarrë, me të arritur para dyerve të xhehenemit. Njerëzit do të mendojnë se tashmë do të shpëtojnë nga ky ankth dhe dënim. Por në çast do u hapen dyert e zjarrit dhe do të hidhen brenda. Jobesimtarët do të shtyhen grupe grupe në xhehenem dhe, kur të arrijnë atje, do të hapen dyert e tij dhe rojtarët do t'u thonë atyre, A nuk ju kanë ardhur të dërguar midis jush, të cilët ju lexonin shpalljen e Zotit tuaj e ju tërhiqnin vërejtjen për takimin e kësaj dite? Mohuesit do të thonë, Po, është e vërtetë. E kështu përmbushet fjala e Allahut për dënimin e mohuesve. Surja Zumer 71. E sa i përket atij, veprat e mira të të cilit nuk do të rëndojnë në peshore, ai do të ketë si strehim humnerën e xhehenemit. Kush mund të ta shpjegojë ty se ç'është humnera e xhehenemit? Ajo është një zjarr i vrullshëm. Surja Karia 8, 11. Një pjesë nga ata që presin të hidhen në zjarr, duke parë tmerrin e atyre që tashmë janë hedhur, duan të kthehen sërish te melekët, pasi mendojnë se rrahja dhe vuajtjet e tyre do të jenë më të lehta. Por, keqbërësit do të njihen sipas shenjave dhe do të kapen për ballukesh dhe për këmbësh. Surja Rahman, 41. Ata njihen nga një damkë me të cilën janë damkosur në ballë. Ndërkohë njerëzit e mirë kanë një shenjë tjetër me të cilën dallohen. Ajo është shenja në ballë, me të cilën preknin tokën gjatë sexhdes dhe namazit. Thotë Zoti në Kuranin famëlartë. Në fytyrat e tyre shihen shenjat e sexhdes. Surja Feth, 29. Kjo shenjë u vendoset banorëve të xhenetit që para se të hyjnë në xhenet, me qëllim që të qetësohen dhe mos të frikësohen. Po ti o vëlla dhe o motër, cilit grup i përket? Përse nuk ndryshon drejtim që tani dhe t'i përkasësh grupit të dytë, të cilët do të kenë në ballë shenjën e sexhdes? Unë të këshilloj që ajetet që flasin për xhenetin në Kuran t'i shkruash në një letër dhe këtë letër ta vendosësh në dhomën ku qëndron, në atë të gjumit, në celular dhe në kompjuter, dhe sa herë t'i lexosh, të kujtosh xhenetin dhe të të shtohet dëshira për vepra të mira. Në fund, paqja e Zotit qoftë mbi ju.